E-mail. Po. Kjo familia që ka probleme legale dhe kërkon të fshet, po. Të jepet një cilë, të ristrukturoj për të fshehur asetet në offshore. E, po. Në gjykimin tuaj kush është familia legale? Ose si e bëni ju lidhja? Që ka probleme legale? Po, ta them unë, sepse fakti, kjo e-mail vjen vetëm 6 muaj pasi hyri në loj i kare grupi, pra, pasi hyri Bleri Moxha në loj, pasi u bë dalje në parmyre Mirin Mërtiri dhe u ristrukturua pronësia e inceneratorit, 40% i kare grup, 40% frankotosi mekanika, 20% offshore. Ky flet, nuk flet me emra, por i thot, tash po, që ta keni parasysh, emaili dërgohet nga drejtuesi i kompanisë mëm të inceneratorit që e Geogenics. Po. Dhe ky individ flet për një familje e cila është përfshirë në një proces gjyqësor. Në një proces gjyqësor në Shqipëri, familje që do të fshi asetet në atë kohë, në atë moment dhe që ka lidhje me inceneratorin e Tiranës, është vetëm ose Mirel Mërtiri, ose ky është një kod për të mos citur emrat dhe ta jap me garanci të plot që flitet për Erjon Velien. Me garanci të plot, sepse kemi mjaftueshëm dokumenta që po i shqyrtojmë çdo ditë, me të cilat po merremi dhe jam i bindur që do të ketë zhvillime të hllahtarshme, jo vetëm me këtë skemë, por dhe me skemën e Ethos Asset Management që është arrestuar para 2 muajsh nga agentët amerikan në New Jersey, personi që kishte firmosur me këtë kompani dhe mos harroni ka përmendur Dubain Djer Benametaj, në Dubai, ju them dhe lidhjen tjetër, i Kare Group, pra Blerim Hoxha, ka në pronësi një kompani tjetër që quhet Litwin Group, e cila është një kompani që ka lidhur kontratën për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës me vlerë 100 milion euro pasi të merrnin fondet. Kjo pra është e gjitha lidhja dhe kanë dhënë një garanci diku ke 20 milion euro që të bëhet kontrata më pas. Belindi, edhe te ky më qëndro pak ke personin që është arrestuar në se nuk e kuptuam mirë edhe nga publiku. Ti the që është arrestuar një 29 vjeçar pak kohë më parë në shtet bashkëqendror portugez, po, e kam bërë këtë denoncim jashtë. Po, e di, po kanë kaluar se kanë ndodhur shumë ngjarje. Ma lidh edhe një herë në dritën e këtyre faktëve të reja. Është vetëm thyri që i publikon edhe i jep këto lajme, si jep dëshmi, po, për hir të vërtetës. Por është ka ndodhur, un kam bërë publike kontratën e nënshkruar marrëdhënien midis kompanisë Geogenics, pra që është kjo kompani dhe ky drejtues që po flasim deri tani, po, me kompaninë Ethos Asset Management në San Diego, në Kaliforni, në Amerikë, në të cilën nënshkruhet që këta do të garantonin 100 milion euro financim dhe personi që nënshkruan kontratën, që është një 29 vjeçar mashtrues ndërkombëtar, tashmë i arrestuar në New Jersey, është në hetim në Kaliforni nga zyra e prokurorit federal të përgjithshëm dhe është në hetim nga Homeland Security, agjencia më e fortë ligjvënëse në Amerikë. Ky individ garantonte që do të financonte me një letër garancie 100 milion euro. Pra i takimi që ne kemi parë para disa kohësh kur u mblodhën aksionerët e famshëm që u mblodhën ne e kanë ndjekur syri, të cilët po kërkonin një financim të jashtëm, ti po thua që ky financim është ndërprer për shkak të arrestimit të arrestuar, okay. Dhe është arrestuar për shkak të një konspiracie, për shkak të një skeme piramidale në vlerën më të paktën në mashtrim 386 milion dollar në Amerikë. Pra që ta kuptojmë, e gjitha kjo është një skemë financiare piramidale, kemi të bëjmë me një mashtrim ndërkombëtar. Sot që ne flasim janë paguar deri tani 110 milion euro për inceneratorin e Tiranës. Në Lanfill ka qenë Lanfill është, inceneratori nuk ka, dhe ai spaku i famshëm, ai spaku që do pitërisi në Shqipëri, nuk merret as me dokumentat që kemi çuar ne, mos i kam çuar unë. Belindi, të të bëj edhe një pyetje tjetër, shëndroj pak tek emaili. Po përgjigjen. Po, përgjigjen e emailit e ke? Pra, ka dërguar, më the Michael, si quhet, mbi emrin se nuk Michael Druitz, që është Druitz, ashtu. Geogenics BB. Geogenics. E para Geogenics ka investime të tjera në Ballkan përveç Shqipërisë? Në ditën time janë përfshirë kompani që është hapur vetëm për inceneratorin e Tiranës. Vetëm për inceneratorin e Tiranës. A ka patur përgjigje nga përfaqësuesi i kompanisë Vistra, më the apo? Shiko. Po të them një detaj me shumë sinqeritet. Janë 22.000 emaile që unë dhe grupi ekspertëve kemi në posedim. Dhe çdo ditë ne gjejmë fakte të reja dhe prova të reja në të cilat do duhet të lexojmë pafund. Kam përshtypjen që ka korespondencë të vjen, por unë për shkak se u dha intervista dje, kam ndaluar gjithçka e kam ndjekur,
doja të bëja publike një dokument të ri sot në emision me ju kur pata ftesën nga ju dhe prandaj po nxjerr këtë dokument. Ju garantoj që në ditët ndihim edhe pse jam për momentin jam jashtë Shqipërie, do vjoj të nxjerr dokumenta të reja. Ju garantoj që për çështjen e financimit dhe lidhjes ruse me inceneratorin e Tiranës kam vënë në djeni edhe agjensit e huaja në Shqipëri, kam vënë djeni dhe ambasadën amerikane, kam vënë djeni dhe persona tjerë edhe përfaqësues zyrtar që vetë bashkuarat Amerikës edhe këtu ku jam, sepse ka të bëj edhe me cënimin e sigurisë kombëtare, ka të bëj edhe me lidhjen me oligarkët. Zotë Këllëqi, se këto, Belin, një ndërhyrje, se këto historitë me të huaj që i vendosin djeni këto që dhe Bushati, me mu nuk është na... Nuk është se na joshin shumë. Ne jo, për, për ta mbaroj, ta mbaroj. Ta mbaroj. Ne për të dhënë një shqiptar se si çfarë bëjnë ata, po harroje sa ata nuk e din. Vejnë djeni sa donit, a e të vendosim djeni shqiptarët. Të bëjnë një pyetje pak më të thjeshtë. Po. Inceneratori i Tiranës, që nuk ekziston, paratë po jepen ose po jepen nga buxheti i shtetit. Po. Aktualisht nga Bashkia e Tiranës. Nga Bashkia e Tiranës. Ky nisën një veçari që është arrestuar që ka dalë garant me 100 milion për investimin. Ky është thjesht një dokument që ju doi këtyre për të filluar lëvrimin e parave apo po jep ai para dhe nuk po jep buxhetin e shtetit. Këto masero pak sepse nuk është 100 milion eurosh, domethënë, i financimit. Ajo ka qenë skema ka qenë e tillë, duke qenë se parat deri tani zoti Peka janë vjedhur. Po. Dhe duke qenë se duhet një alibi dhe duhet një histori për qytetarët, edhe për opinionin publik që ka pasur vonesa, është përdorur pandemia etj etj. Ajo marrëveshje, unë e kam denoncuar para një viti, ku kam qenë kandidat për kryetar partisë. Sot na sero. Ajo marrëveshje është përdorur për të shtyrë afatet dhe për të thënë që ne kemi patur pak vonesa nga pandemia, është shtyrë me 2 vite e pak afati i ndërtimit të inceneratorit. Ja ku i kemi gjetur dhe paratë se kemi marrëveshjen me këtë fondin amerikan që do na japi parat, dhe për çështje 2 vitesh pa merak se do ndërtojmë inceneratorin. Dhe është bërë për të bler kohë dhe ndërkohë të vazhdojnë çdo ditë, kryetarët e Tiranës paguajnë 80.000 euro në ditë dhe të vijnë parat. Se këta nuk ndalojnë dot. Dhe me këto para blihen mediat, blihen portalet, ndërtohen televizione, censurohet opozita dhe baltohet nga mbjesin darkë opozita. Bushati, Abileka, keni ndonjë pyetje ke kjo pjesë? Ose